Në kryetare e kuvendit, po dal për të bërë disa sqarime lidhur me situatën aktuale, por edhe me ato që u thanë këtu sot. Së pari, me datën 1 shtator në mbrëmje, bashkë me Ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, Zotria Kuran Muratin, e kam takuar kryetarin e BSPK-s dhe këshilltarin e tij, pra kryetarin Adhë Hykolli dhe këshilltarin e tij, dhe aty ne ju kemi ofruar që pakun për përballje me inflacionin ta paralajmërojmë bashkë. Unë jam interesuar që si socialdemokrat t'i forcoj sindikatët. Dhe i kam ofruar BSPK-s që paralajmërimin e pakos për përballje me inflacion ta bëjmë bashkë. Dhe nuk kanë pranuar. Ndonë se ajo pakoja është shumë e favorshme, jo vetëm për sindikatën, po për gjithë popullin. Unë kam qenë interesuar ta forcoj sindikatën dhe andaj me datën 1 shtator kam takuar kreun e BSPK-s dhe kam bërë këtë ofertë e cila nuk është pranuar. Me datën 3 shtator, unë dal në konferencë për medje me Ministrin e Financave dhe e bëjmë këtë pa kreun e BSPK-s, ku e paralajmërojmë pakun e mirënjohur për përballje me inflacion, që ka vlerën për i rreth 150 milion euro, e cila kur i shtohet edhe pakos rinjalljes ekonomike rreth 200 milion euro nga pranvera, e te i kalon atë 300 milionshin e vitit të kaluar. Vjetë kemi qenë diku rreth 4% të bruto produktit vendor, si mbështetje, si vjetë jemi rreth 5% të bruto produktit vendor deri më tani. Pra ka ekzistuar oferta për BSPK-n, që pakoja e përballjes me inflacionin të paralajmërohet bashkë. Ma gjeni në qeveri që ndonë një sukses të tillë bashkë me sindikatat. Para prakisht. Jemi refuzuar. Më pastaj, ne takohemi me datën 13 shtator me këshillin grevesë. Sepse qëndrimi im gjithmonë ka qenë që unë takoj kreun e BSPK-s, bile jo vetëm me gatishmëri, po me dashamirësi, dhe Ministri Arsimit është ajo e cila takon kreunës bashkut. Kështu jemi dakorduar qysh në fillim, dhe në këtë mënyrë institucionet komunikojnë me njëra tjetër. Jo njerëzit privat, po institucionet, zyrtarët, sepse ashtu bëhet shtëndërtimi demokratik. Unë jam për të ndarë publikën prej privatës. Nuk jam për të zhdukur linjen daluese, demarkacionin midis publikës dhe privatës. Prandaj, në institucioni jemi zyrtarë. Unë takoj kreun e BSPK-s, ndërka që Ministri Arsimit atë të zbashku. Dhe me datën 13 shtator, unë i kam pas dy ministrat me vete, edhe Ministrin Arsimit, edhe të financeve, dhe kemi takuar këshillin grevesë. Në këtë takim, ne përveç pakus së përballjes me inflacion, kemi ofruar edhe tri gjëra shtesë. E para, ishte që publikisht të dalim të paralajmërojmë që pas nesër, pra me datën 15 shtator, del për diskutim publik projekt ligji i ri për pagat. Tham të paralajmërojmë bashkë dalim në diskutim publik, sepse është një moment shumë i rëndësishëm, kur projekt ligji del prej zyrave e kabineteve qeverisë dhe sjellet në popull. Ta bëjmë këtë paralajmërim bashkë, dhe ku ka më mirë se këtë ta bëjnë qeveria me sindikatat bashkë. Kjo ishte e para. Askush nuk e ka ditur këtë gjë. Nuk u pranua, të nesërmen unë dalë me Ministrin e Punëve të Brendshme edhe e paralajmëroj këtë gjë, që prej datës 15 shtator ndodhet në diskutim publik për projekt ligji për pagat. Kemi mundur të dalim me 13 shtator, me 14 shtator bashkë me sindikatat. Po e kanë refuzuar. E dyta, tham 10 milion euro shtesë për barnat esenciale. Dhe të thëmë të drejtën, natyrisht që edhe atmosfera në takim ishte e mirë. 10 milion euro shtesë për borna esenciale. Rezultati sindikata. Edhe e treta, po e diskutojmë bashkë reformën e skemës sociale dhe penzionale, se më thonë drejtën është shumë ma shumë sociale se sa penzionale. Me qëras të atë kategorizimin drastik, me pragun prej 15 vjetë, po e bëjmë të diferencuar. Dhe po e
zvogloj me krejt çfarë mundem e dim, pa drejtsin që është bërë, pa barazin që është bërë. Natyrisht, ne insistuam që edhe të kalohet paraprakisht këtu në Kuvendin e Republikës miratimi i reformës që bëhet me mbështetjen e Bankës Botërore. Në atë takim, nuk kanë mundur të na refuzojnë. Nuk kanë mundur, sepse dilnin absurd. Por çfarë na thanë? Na thanë, po e konsultojmë antarësinë. Dhe ne thamë në rregull. Edhe unë nuk kam dashur të flas fare për media, derisa të rikthehen në takim. Po të thonin në takim që i refuzojmë të trija këto, do dilnin absurd. Prandaj thajmë, po shkojmë për konsultojmë antarësinë. Po çka ndodh? Pasi që dalin nga takimi jonë, dalin para medjave dhe thojnë greva vazhdojnë. Nuk kanë mundur të konsultojnë antarësinë më shumë se sa një antarë të vetëm me cilin kanë mundur të flasin telefon. Së është e mundshme, fizikisht nuk është e mundshme, se mediat kanë qenë për jashtë. Në vend se të thojnë medjave, diskutimet vazhdojnë, thanë greva vazhdojnë. Po kjo nuk është dialog social. A dini pse? Sepse është social, pësë është dialog. Nuk mundesh në takim të thuash që kam nevoj të konsultoj antarësin për ofertën e re, edhe të dalish për jashtë të thuash greva vazhdojnë. Pra da jemi në këtë krizë. Rjedhimisht nuk ka munguar as komunikimi, as dialog. Po mungon sinceriteti. Dhe për mua është e qartë se këtu nuk janë kurfar viktimash kredet sindikal, nuk jemi viktim as nasë i qeveri, nuk jeni viktim as ju si deputet, viktim janë dhënësit, mësimdhënësit, arsimi e ardhme a shtetit tonë. Kjo është e vërteta. Mirë po tash, në këtë polarizim të skajshëm, ka përpjekjet vazhdueshme për vetë viktimizim të individve personal. Kur në fakt, bëhet fjallë për masët e gjëra popullore, për krejt popullin, bëhet fjallë jo veç për popullin tash, po atë që vjen pas neve, ata të cilët një ditë të amarrin drejtimin e shoqërisë dhe shtetit tonë më vonë, sepse sot përcaktohet e ardhme. Prandaj këto tezat për viktimizime të individve, çfar gjuhe u përdor, kush qysh u ofendu, e dëgjove çka i tha, çka si tha, unë besoj që këto janë pikrisht për zhvendosje të vëmendjes dhe për mos adresim të çështjes. Më tutje, duhet të përmend edhe i gjë transishme, se greva nga BSPK-ja është shpallur me datën 17 gusht, ditën që jem nisë për Bruxelles. Dhe po atë ditë është shpall udhëheqësi i këshillit grevis, zonë të nesërmën, isha në negociata 5 orë me presidentin e Serbisë, e me 17, lajmi kryesor në Kosovë, dhe jo vetëm, ishte që në Kosovë fillon greva. Pra e kishe një kryeministër i cili po negocionte me fqinjën tonë verjor, agresiv, dashakeq, në një moment kur të shtëpia ishte paralajmëruar greva masive. Me 17, merë vendim BSPK-ja për grevë dhe përcakton udhëheqësin e këshillit grevist. Me 18, unë jam në negociata në Bruxelles. Tash, këtu, dy deputet, unë besoj që ja thanë të vërtetën e kësoj polemike këtu në kuvend. Deputeti Palekaj i AK-s edhe deputeti Ferashala i PDK-s. Ata treguan qartë dhe hapur se e kanë me mua. Nuk e kanë me arsimin. Pa numër herë se cili prej ty e thëtë kryeministri, kryeministri. Ta kanë problem me mua. Po në regullë, se pra të është opozita. Po se kanë me arsim. Nuk e kanë as me grevë. Se kanë as me zotri Rahman Jasharin, as me ministrën tonë, e kanë me mua. Po në thelb të kësaj, është një lloj mos njohje kronike e rezultatit të 14 shkurtit vitit kaluar. Përbes kjo është problemi. Po duhet të i kalohet ajo. Nuk kam çka bajon. Populli ka votu. Halli është që unë jem kryeministër. Nuk është halli që s'po shkojnë nxënësit në shkolla.
Ky është halli kryesor. Pra, po adresuhet gabimisht. Dhe greva po përdoret si armë kundër kryeministrit. Ky është synimi i qartë që u shpalos sot nga këta dy deputet. Dhe unë besoj që sërish nuk është rastishme, sepse pikrisht me datën 5 qershor 2017, kur këto dy parti kanë qenë bashkë në formacionin që njihet si PAN, bota i memorandumi bashkëpunimit midis bashkut edhe PAN-it. Midis fushate. Nëse zgaboj, zgjedhjet kanë qenë me 11 qershor 2017. Me 5 qershor bota memorandumi bashkëpunimit PAN-i me zbashku. Dhe është i njëjti njeri në krye të zbashkut, dhe janë dy deputet të dalur prej PAN-it në dy partitë ndryshme, se e treta nuk e kaloi pragun, të cilës sot e tregojnë qartë se problemi është kryeministri. Jo pse nxënësit nuk shkojnë shkolla. Dhe greva është armë kundër kryeministrit. Mëtej, deputeti Hoxhaj merr shembull Finlandën për grevë. Po ka qenë ministri i arsimit, është dashur atëherë ta merr shembull Finlandën. Nuk ishim qenë sot këtu. Tash Finlanda i është kujtuar, por besë nuk është ferë. Ose problematizohet që unë e kam kritikuar kryetarin e zbashkut e kreut grevist që më ka thëmë vla. Shikani, unë i kam dy vlezër, por asë njëri për i tyre, asë në kurtin e, asë në kurtin e dy skarë në dërtesë qeverisë. Edhe nuk vjenë. Nuk vjenë. Sepse unë besoj që vlezërit janë për të shpia. Ka kalu koha, kur dikush bëhet kryeministër me vllazni. Nuk ka më kryeministër me vllazni. Prandaj, unë natyrisht që iritohem, kur dikush vjen në zyren e kryeministrit, ku dikur ka qenë dikush tjetër, tash jam unë, një ditë vjen dikush tjetër, thët vla. Pra, është shumë me rëndësi të kuptohet vizioni im që të ndohet publika për privatës. Bëhet fjalë për një qeverisje demokratike e cila dëshiron të bëjë këtë ndarje, dhe ne po e bëjmë këtë ndarje. Të flasësh për arsimin me terma të vllaznillokut midis kreut sindikatës dhe kryeministrit mund të ketë qenë në të kaluarën, nuk është më. Edhe nuk do të jetë sa të jem unë kryeministër. Mëtej, kryesoria është që kur qysh nuk bën të lidhet mbështetja financiare për asë një kategori shoqërore, në pagat e tyre, me mbështetjen për inflacionin që kemi, kundër inflacionin që kemi bërë ne. Sepse, cila ka qenë kërkesa e saktë? Kërkesa e saktë ka qenë kështu. Derisa të kaloj projekt ligji për pagat, na jepni nga 100 euro në muaj. Ne e kemi bërë dimensionimin ndryshe duke dëgjuar arsyetimin. Pra arsyetimi për bindjen time i sindikatës është i drejtë. Çka po thot arsyetimi? Arsyetimi thot kështu. Është trejtuar shporta elementare ushqimore. Kjo është e drejtë. Por tash, me qenë se është trejtuar shporta elementare ushqimore, mi jep 100 euro për muaj deri sa të votot projekt ligji për paga, kjo është gabim. Këtë nuk e bëjmë dot. Nëse duhet të përballemi me inflacionin, e kemi pakon e përballjes me inflacionin. Ndërka që projekt ligji për paga nuk adreson thjesht shportën ushqimore, për punën që e kryen si mësimdhënës. Paga që e merë mësimdhënësi nga bindja jone fuqishme duhet të lidhet me atë shkumësin e me drasën e zezë e nështa edhe me kompjuterin a tabletin diku, se i kemi shkollat shumë të dalushme për njëra tjetërës, shumë ka dalim a shkolla në fshatën qytet për shembull. Dhe për këtë mirët paga, paga mirët për punë, paga nuk mirët për shportën ushqimore. Për shportën ushqimore e kemi pakun e përballjes me inflacion. Edhe në këtë pakun, ne kemi thënë, së pari, do të subvencionojmë
faturat e energjisë elektrike për ata sikurse. Nëse një familie ka shpenzu ta zëm 1 megawatt orë në muaj në shtator ose tetor të këtij viti, më falni, të vitit kaluar e të këtij viti 900 për shembull kilovator ose 800, ne e dyfishojmë këtë dhe e subvencionojmë faturën aktuale. Pra, ne ja ndihmojmë familjen mësimdhënëse. Pa, i duhet na ndihmojnë neve me mësim drozez. Nuk merret paga për sportin ushqimore. Paga përdoret për sportin ushqimore, por nuk merret për sportin ushqimore. Për sportin ushqimore, ne kemi pakun e përballjes me inflacion. A e kuptoni? Tjetra, kemi thënë që kemi ndarë shumën e njëhershme prej 100 euro për pensionistët, kurse familjet në asistencë sociale po ja dyfishojmë asistencën për një muaj, që shtu ndihmojmë për sportin ushqimore. Tjetra, për zyrtarët publik, pra do të ndajmë shtesën prej 50 euro duke fillu për shtatorit, kurse për punëtorët në ndërmarrje publike do të ndajmë shumën e njëhershme prej 100 euro, që shtu ndihmohet pagesa për sportin e shtetuar ushqimore. Tjetra, do të mbështesim se cilin biznes që i rrit pagat e punëtorve duke subvencionuar 50% rritjes pagës për punëtor, maksimumi 100 euro për 3 muajt e parë. Që shtu ndihmohet sporta ushqimore? Lehonat, fëmijët, shtu ndihmohet sporta ushqimore? A paga e mësimdhënësit është për trosën e zezë, për atë që ka punën, për nxënësin që del nga ajo shkollë, e na duhet në zhvillim ekonomik e shoqëror? Edhe kjo është mendësi e patriarkalizmit. A dini pse? Sepse i bie që prindi po thotë, ma rrit ti mu rrogën se me familjen merrem unë. Se familja është prona ime private, është gabim. Na jena republikë demokratike. Nuk ka vend për feudalizme e patriarkalizme atil. Antarin e familjes të ndihmon shteti direkt. A mësim dhënë si e merë pagën për mësimin që jep, për punën që bën, për rezultatin që sjell. Antarin e familjes nuk ka nevoj të ma ndërmjetësoj midis shtetit edhe antarit familjes krejoj familjes. Se familja nuk është pronë e krye familjare. Jena demokraci, jena republikë. Nuk jena monarkin feudalizëm. Pra, thëtë mësim dhënë si marrit mu pagën se unë mirëna me antarët e familjes. Êshtë gabim, me antarët e familjes du të mirët shteti. Përbes ju dëgjova gjithve. Besoj që është mirë për gjithve se më dëgjëni. Tjetër, 600.000 qytetarë nga pagesa direkte përfitojnë, 300.000 familje, pra që të gjitha ku jenë natyrisht, që të gjithë mësimdhënësit, se gjithë kanë energji elektrike në shtëpi, përfitojnë nga subvencionimi me rastin e kursimit. Pra, kjo është qasja jonë. Nuk ka mundësi që të bëhen pagesat pse s'paska projekt ligj për paga. Se projekt ligji për paga tash është në diskutim dhe nuk shtrohet kjo çështje kështu. Pra, edhe një herë po ju them, Këshilli Grevist arsyeshmërinë ja pranoi. Janë shtrejtu çmimet, ka inflacion, po mënyra që zgjidhet kjo nuk është absolutisht ajo e kërkuara. Dhe unë nuk mund ta bëj këtë. Dhe tjetra, ju lutem mos harroni një gjë. Ka pas projekt ligj për pagave? Edhe ka kalu qëtu në guvend. Po ku është tash? E ka rëzu gjykata kushtetuese. A e dini ju që na keni sjellë në situatën që për shembull për me shkruar një projekt ligj për paga, duhet mi pas 5 ekonomista, 5 financiere edhe 2 jurista. Pa din çka më shdesht mu me bo? 5 ekonomista, 5 financiere edhe 20 jurista. Për shkak se të karo një herë në gjykat? Nuk mu i menara edhe një herë në gjykat. Raskapit se i kemi pas diskutimet e shqyrtimit pikrish sepse e kini dështim para pra. Pra ndaj nuk është në regull që Këshilli Grevist vonesën për projekt ligjin për paga dhe një farloj në dëshkimi për 100 euro në muaj t'ja faturoj kësaj qeverie. Se ka pas ma herët ligj për paga, po kot e ke kur se ketë mirë, kot e ke kur s'ta kalën gjykatën. Është juridizu qështja në përmasa enorme. Dhe kjo neve nga ka shterë kohën dhe energji. Gjdoj 5 të punëtor në Kosovë është në sektorin publik. 4-5 jenë sektorin privat. Bugjetin e mbushin shumë më tepër sektori privat. E na po flasim ditë e natë
edhe në televizione, edhe në debate, edhe këtu, veç për sektorin publik, që aty ku jena edhe vetë, njerëz të zyrave, nashta flasin ma shumë të i për zyrë. Regjia, jam mundësani ta përfundoj fjallën. 4-5 i kemi në sektorin privat. Ne nuk mund të bëjmë pakot të përbaljes me inflacionin, veç të i pas parasysh sektorin publik. Ose vetëm mësim dhënsit brenda sektorin publik. Inflacion kanë krejt. Dhe a dini qka? Në sektorin publik, nëse zgaboj, jenë dikund rrët 82.000 punësum, apo jo? Jenë ja 82.000 punësum. A dini sa e kanë pagën në Kosovë, ma pak se 250 euro, që e kena kalun lezim par neto pagën minimale, 105.000 në Kosovë, qdo i 4-ti. Nga i gjithë korpusi klasës punëtore në Kosovë, qdo i 4-ti e ka rrugën matë ullët se paga minimale që e kemi kalun lezim par, a vetëm qdo i 5-ti ishë në sektorin publik. Unë nuk jam kretari zbashkut, prej me e pritet, qasje dhe pikë vështrim holistik, organik, për të gjithë. Dhe a dini që ka ndodhë nëse ka kësë marveshjes të pjeshme? Oshtë plëtsish legjitime dhe do të ishte irracionale nëse nuk pasojnë greva tjera. Se cila kategori bëhet legjitime me bëhet greve mësëne? Qka po bëhet me shtetin? Se unë jëmë plase mesme, po me shtetin qa po bëhet. Qka ndodhë me shtetin? Nëse kjo është mënyra ku dikush thëtë, desa të kalëm projekt ligji, kategorisë ime, shtoja ka 100 euro, mandej, pse nuk është legjitime edhe një kategori tjetër me lyp njësoj? Nuk kemi ne kategori të shenjtë në Kosovë. Policët, ushtarët, zjarë fiksit, administrata, të gjithë njerëzit janë njësoj, se jena republikë edhe demokraci. Prandaj, nuk është kjo mënyrë e zgjidhjes problemit. Unë e kuptoj, që një sindikat e caktuar nuk mund të angazhohet për punëtorët e kategorisë tjetër. Po më takon mua si kryeministër dhe ministrit të financave ta kemi pikë vështrimin holistik e organik. Është domosdoshme, ndryshe nuk ka shtet. Ndryshe ka parti, ka fise, ka pjesë, po tërsisë ka. A republika dhe demokracia themelohen mbi tërsinë si piknisje, jo mbi pjesën. Andaj, kjo të të rëzikonte pa numër greva, dhe është gabim. Unë nuk ja kaminati asë një sindikalisti. Bile sindikalistët, po të analizonin pak ma shumë, dhe të kuptonin që në thelb një krye sindikalist ideologjik e kanë bo kryeministër. Po nuk po dojnë të shojnë këtë gjë. Sepse qartazi, greva është bërë armë kundër kryeministrit e jo për mësim dhënësit dhe arsit.